Zonja ty a mundesh me mi thonë me emna se si quhen pjesët e veshjes? Kjo është marhama. Marhama. Kjo është leca. Leca. Kjo je leku. Po. Këmisha. Po. Pshjellaku. Po. Çorapat. Të gjitha këto pjesë. Unë u shkrina. Një veshje tipike, shqiptare, po me detaje shumë unike që dallojnë nga treva tjera, pavarësisht që kemi pa veshje të ndryshme, ndoshta ndonjëherë dhe të ngjashme, po asnjë si e Deçanit. E ka mbajt historikisht si më uniken, edhe e ka rujt atë frymen e originalitetit, pa e tjetërsu. E dim që edhe dallamat edhe veshjet tjera pak a shumë janë tjetërsu, kanë marrë edhe forma të ndryshme, kanë lujt me ngjyra, me modele, i kanë shëndru dimijat në fustana, por kjo veshja e Deçanit ka mbet veshja e Deçanit. Do është edhe dukati ekstra shkon. Do me thonë, sa mundet me shku sa the një veshje e tillë? Afërsisht, çfarë çmimi mund me pas kështu? Me maru. Po. 3.000, 4.000, 5.000 euro. Pa dukat? Pa dukat. Do me thonë kredi të dashur me që mundi me shku me marrë një kredi, edhe i thoni aty në bankë, përshëndetje, ku marrë me marrë një kredi se nusën e kam Deçanit. Me gjithë se jo, të gjitha veshje tradicionale kushtojnë, sidomos ato pundore, e thash që të gjitha janë të punuara këto nga një zonë 75 vjeçare, që nuk është e vetme, sepse në anën e Deçanit ka plot zonja që e punojnë, që i shesin, që i lëshojnë me qëra, që i veshin, se cila është me pagesë. Normalisht sepse është punë, është mundim, edhe kjo që zonja tyme po bën është një punë e mundimshme. Imagjino gjithë verën, brenda ditës 20 nuse të tilla ti vesh. Do me thonë, gogja, një farë aktiviteti i rëndë. Dhe shikus nuk përshojnë mrapa kamerave se na, Lena, nutricionistja jonë që është e Deçanit, u shkri krejt i bo foto dhe video, sepse është një Deçanase. Do me thonë, është e përjetu. Nuk e di pse se kemi vesh Lenën. Fantastike. Ata bëjmë një kështu, të cila kamerë jemi, një hecje. Unë pak si vjera. Hajde kthehemi. Dhe edhe nga mrapa, ua, sa bukur. Hajde, o shumë po m'pëlqen. Kthehu knej. Edhe një kështu një kushtrim, a u lën një xhirim nga koka në këmbët, në prej çorapeve që janë pundore, e deri tek detaji më i vogël në kokë, çdo gjë është pundore, e cila, përveç që është një kostë e lartë, është një veshje që mund ta trashëgoni pastaj te nuset tuaja, te vajzat tuaja, siç e ka trashëguar edhe nusja jone improvizuar nga familjarët e saj, e cila me të vërtet ka hyrë në rol të madh.
A do të me marrë dore me këtë teshat? Jo. Jo. Nuk Nuk ka të ka kursi timja.